preksaj studio, them, pastaj çfarë ka ndodhur në ndeshjen e fundit, Silvia do të ketë shumë vështirë me vazhdu me Shqipërinë sepse gabimet kanë qenë shumë të rënda, jo që s'ka potencial, se s'ka cilësi Silvinjo, po do të ketë shumë vështirë këtë grup me bind dhe ata më ju bind këtij. Kemi qenë shumë afër kualifikimit, domethënë kemi luajtur, kemi qenë afër fitores me Kroacinë, ndoshta edhe kemi merituar në sa të asaj çka është prodhu. Edhe me Spanjën kemi qenë shumë afër. Kemi qëllu në grupin shumë të rëndë, shumë fështirë, grupin e vdekjes, dhe me kampion të Evropës edhe kampion të botës jemi balafaqu me shumë sukseshëm, dhe ajo tashti pjesa përfundimtare, rumbullaksimi i kësaj, është çka me Silvinjën. Unë këtu prej kësaj studio them, në bastë asaj çfarë ka ndodhë në ndeshën e fundit, Silvia do të ketë shumë vështirë me vazhdu me Shqipërinë, sepse gabimet kanë qenë shumë të rënda. Jo pse kanë qenë gabimet të rënda, se unë jam që Silvia me vazhdu. Po vetë fakti që një grup i lojtarëve tashti ka shkaktu pak kënaqësi, s'pari pak kënaqësi kanë pas futbolistët të cilët nuk i ka përfshi, Uzuni, pastaj Cikalleshi, edhe ndihmoni i treti kush ka qenë, Valon? Edhe i treti më vonë do të na kujtohet. Që s'janë ftuar në Evropian. Uzumi, Cikalleshi kanë qenë që ka pasë kritika. Ta dy kanë qenë kryesorë. Jo, i tre nuk janë përfshi. Së është më rëndësi, ma mund dhe të në kujtojtë. Mandej kemi reagimin e babajt Ismailit, i dini më njerë pas ndeshjes, pas eliminimit. Shetë kjartë aty reagimi i brojes këtë ditë. Hoxha ka qenë shumë korekt me deklaratën. Nëse him në grupin e deklaratëve, deklarata e Hoxhës mund të analizohet shumë e matur, shumë me vlerë. Tjetër çka është me rëndësi thash që Silvinjo do të ketë shumë vështirë me vendosë, sepse këtë grup do të ketë vështirë me kontrolu. Shkaktar është ndeshja e fundit. Do më tonë njënë bo shumë gabime, sidomos me Brojen, me Arber Hoxhën, janë evidente, ka hasë në shumë kritika, dhe jo që s'ka potencial, se s'ka kualitet Silvinjo, po do të ketë shumë vështirë këtë grup me bind dhe ata më ju bind këti. Do më thënë këtu tashti ma si pas krejt ty në faktorve, plus mos në shkrimi i kontratës para fillimit e Evropianit. Direkt paralelimet e presidentit Duka që s'do tjetë, mojë, kemë po prahimet e fundit. Jo, vetëm ajo, po tashti Duka e latë nënkuptohet, edhe pak nësia e ti. Duka qenë Muzafir Artan Hoxha, i cili njerë rëthanat levizit mërënda, dhe thot që ta futbolist që nuk i ka marë, jonë njerëzit, jonë me ndikim mërënda. Dhe në që se nuk i kanë dëgju ata me cilët duhet me vazhdu kontratën, ata kanë pak nësi. Do më thënë, në disa faktor të cilët si pas mendimin të tim Silvinjon nuk do të vazhdojnë. Nuk mund të vazhdojnë me Shqipërinë. Nuk mund të vazhdojnë. Edhe pse unë jam që si sportista, po si... I edhe si e prof. Jo, jam, publikisht për e thamë jam me Silvinjon, por ajtë duhet të ashtë i mështë rëndikim. Jo, jam, nuk është që si jam. Deklaratat të se i shumë edhe si e.